Dhe këtu, në kokë, edhe aty edhe është tashi, do më leni mua dhe unë marë numërin e klasë dhe e kontaktoj. I them, jam nga Ministria Kulturës dhe donin që të prezentoj një festival, një event, nuk e ma e mënë, edhe kjo ishte gjithë interes, po. Ishte një hile e jotja? Po, kjo ishte se ne njifeshim. A, kuptova. Nuk e se nuk njifeshim, njifeshim që në akademitarteve. A, kuptova. Po, nuk... Po, që vërtet, kle marroj... Po, aktrimin unë, unë dirigimin. Po. Dhe kur i them pasaj që jam filani, a edhe në studio në shumë, dhe pasaj gjithë shka ka ndodhur aty në procesin e punës të kësaj gjës, fillon u bëm më të shpesht ta komunikimet. Thjesht ishte synimi im, ajo erdi thjesht për të bërë këngën dhe përfundoj gruaja ime. Shumë serioze, po. Interesante, erdi për të bërë këngën dhe përfundoj gruaja ime. Dhe gjo, më trego, ka një episod si të pranuan njerëz të saj filmin, jam kurioz. Atëherë, kam qënë jashtë Tiranë me Klean, edhe më bën telefon, mami Kleas i bën telefon Kleas. Edhe i thotë, shiko, do të këthesh pa tjetër sot, se këshim e ditë e djelë, do këtheshin djenën, ne e vendosëm në edhe djenën, këthemi të hënën. Po. Duhet pa tjetër që të këthesh të djelën se babi, edhe unë e marë telefonin nga vesh i Kleas dhe i themë, thuj, babi do vitë të takoj giti nese. Okej, i themon? Edhe ajo ka qenë stepje se nuk e pritën edhe. Nuk e pritën që ta bëja këshun, këpto? Edhe aji shkreti, bam, edhe takohem. Pritën që takohem të një restorant aty, të lagja, të zona ima aty. Do Boska, gjithmonë. Ulemi aty edhe, kisha manin me mostalet flasi. Fare, për vetëm, pap, ne duemi, kjo punga marë fund. Fa, historie. Edhe i them unë atashi, i thashun, unë t'i thash gjitha, thashun, unë e dua, da, unë këtë gjë e kam njësë për seriosisht, bam, nuk e di ku i gjitha dhe fjallet, në fakt, po, e mlodha vetën, nga dashuria madhe për Klehen, u deshme e mledh pak vetën, që thjesht ne të prezentojemi. Tashi, i thashun, ju diskutojen, i thash, po, që qa diskutoj, thonë? Unë s'kam qa diskutoj më, dha. I t'i pasin e marrë vendimet. Unë s'kam qa diskutoj më. Edhe takimi ishte për qaj të ta njohi. E të qetsojnë në gjitha aspektet. Bravo, të qetsojnë në gjitha aspektet, sepse ishim njerëz publik. Po. Dhe kujdesi për paktën për... Meraku për vajzën është dy fish. Janë gjitha bashkë një familje, është e kuptushme. Dhe sot kemi familjen simpatike. Ju keni dhe një djallë, sot sa është djallit tani? Djallë është 2 vjetë e 8 muajsh. Qa dhe do bëjë djallë, muzikanta po? Eshtë, a, manosh, aji është pastaj ndryshimi që më ka ndryshu si njeri. Unë me ndoj që më ka ndryshu, më ka bëhë më të qetë, më të butë, më të dashu, më pajësorë. Nuk është se nuk... Vjena jo, gjëja, aji bëhet qatë doj vetë, nuk... Unë muzikën... Nuk është se do t'ja imponoj. E qartë, a ishte i vogël se është një nga si... A i e ka veshin, se unë shikojë.